Eliza, po më dëgjon? Jam Arben Ahmeti, drejt për drejt. Besoj na ke pa që sa, që një vjet jemi çdo natë tu mundu me i zhblloku këto bllokadat politike, edhe kemi përfundu prej zgjedhjeve zgjedhje, prej debatit në debat. A ke naj mjet që ty, a ke naj alet që ty që ta merr menja që kish kry punë për me zhblloku situatën? Donat Po, kem armaturës? qelës ashtu deri në 30 që kem ditë. Po, donat armaturës, donat ujit, kështu kem mjetë base mjaftojmë ato punë. E, a ke asi që kiqi 20 kg, sa është ai? 20 kg, sa është ai që kiqi i madh? Dhe 10 kg, 10 kg është, po ka dhe 20, po për momentin se kam. Ti e ki Se veç 10 mira, kg. ka kish kry punë mjaftueshëm. A na kryn 10 që puna duhet një 20? Jo, edhe 10 që kryn punë tamam. Tamam, a, e then bllokun, e bllokadës. Edhe 10 që kryn punë tamam, ma merr mendja. Po. E them bllokun e bllokatës. E, faleminderit shumë për këtë lidhje kaq të veçantë edhe punë të mbare edhe uroj që të keni sa më shumë punë edhe të keni më shumë myshteri ju se sa qendrat e votimit votues. Në fakt, lum goja. Punë barë. Faleminderit shumë. Që më keni fitua edhe mua si kliente, se s'është që marrë vesh prej këtyre pjesëve. Faleminderit. Hajde, Sara, na lë pak me pamje nga tregu i veturave në Ferizaj. Po, pazari i madh, e thash që ju tregoj tash pak pamje. Po. Faleminderit shumë, faleminderit shumë.